17.000. 17.000 vetë? Kanë ardhur në Telegram. Pas ke fut Po, Bill si, po, si kam bo? A? Ja, pas ke fut Bill Gates të zi. Jo, jo, regjistrum që kanë 17.000 investu vetë janë ka 500 dollar? No, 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 që kanë fut lek, jo, po s'janë të mi, të vlla. O hajdut o s'ke magji. Pse vlla hajdut s'ke magji? Okej, ju më keni thonë çka s'më Le keni më ka thonë. e ka i me ata më. O desh, mos e ka për Ju Alex, thoni- më dhe shkërdat. Ju thoni, ju thoni, ju thoni, s'mund një marrë në Shqipëri, lypsi, tani lyps dola. Ju thoni s'mund një marrë në Shqipëri, çdo rrugica mund është me ba atentat, që sa rrugi i bi çdo natë, rruga Valies, i del Galpeti. Jo më mes qendrën Tiranë. Ose shqiptar, haj policia, se shini rop më burr. Se nuk ha barë. Ai më tan kare në zi. Te, Ai te, më ka se barë këta. me, me, me po futje? Tash Seriozisht. i isha motrën një shet karucin shet më lagje, se po të bën kuzhon. Alex. Mos më po, Qa ta thua kare. më më si për zonë. Ta i the robi me thikë se po të vinë me darkë e shtëpi. Kanë më të shkërdhej më më. Ta të qajnë karen prej nate. 17.000 ka 500 euro, sa lek bojnë arti Alex? 10.000, Sa 500.000. fito ti se sa, sa njerëz fut ti? Okej, sa njerëz sa fitoj unë? Nëse ti 900.000 të euro aty merr- Alex. Ka e o më si, ka persona që kanë fut ka 2 unë kam fut 1 milion e 200 e sa mijë euro. 17.000 mund të ik... Sa? Shia, mo të më... Shia, mo të qa Alex i erë. E pasim këtu Telegramin Kam të për- regjistruar në o ti. Kam për ta shu e, Telegramin, kam për ta shu. Sa mund ta shesh aty Alex? Të me thënë që ti i paske një 30 milion euro, mata. O më si, ka njerëz që tu, që ju, o që na komandojnë në Shqipëni, o që na janë deputet, o mase kryeministër, o mase kriminel, kriminel atranë që rrinë aty, kështu që s'mundem ju bom pistiqe, o më si. Sa aty të heqin kokën Jo, ma, seriozisht, ka- nuk jam TikTok. Aty të heshin kohën të Nuk janë lekët e mi, o më si, janë lekët e mi, jam... O më si, ti je, ti je, ti je edhe intelektual mër burr, o kumar. Ti mundesh, Aty ti jeton vrasin në Amerikë, o kume. O kume, po ti jeton në Amerikë, me. O kume, futu në internet, vëtë market, e kontrollon o kume. E di më por, e di më por të. Më shishin rëp. Rëp. Me nënë e motra aty bin vinë ta hedhin tritolin në ajër nga shtetet O tjera, nuk se është janë janë 500 që grupe. pritër, o, o më si. Nuk ka 500 euro që për mua. Unë thash që ke marrë Po 900 bank mijë euro vetëm tonë, për të po vënë jo, o vllaja, më në bank tonë, o më si, nuk ka 500 që për mua. Pa do të mund regjistru aty. Po jo, nuk ka me lek, o me si, janë lekët e tuja. Mu regjistru të unë të nimon burri huj, po janë lekët e tuja, Ama që jep, thua? ama E jep, shqip. ama jep, ama jep mu kodin. Po s'ka, s'ke mundësi, ta jap unë, këtë senet nuk mundesh me bo gjë, o me si. A janë karta bankës aty, ti thjesht i verifikon. Po jo, vlla, që e tu folër, se tjetë që ashtu. Që është ta marrë me hik nga rajpi, hajde kafni. Po, çe çe Po të qa po, po, thua, po nuk ka program fake, o zemër. O, si jara. Nuk i tërheq dot, po, e, ashtu po, bro, atëherë, Ka baj me desh, bro. përheqër. Bro, Kam akses bërë se më në tërheq, lekët aty në vogë me si. unë bërë se tërheq lekë, vi kishe të prit. Unë i kisha shi, motën tërheq krejtrën. Rëp të shtëpisë që unë. Isha shi, rëp tërheq krejtë Alex Zishën, rëp të motrën. Të tona, një për një. Kam akses, o vllaj. O Alex, Po, me, di a, ti Alex merr përqi, merr përqinje, po o vllaj. Po i lum kari po mori përqindja i mençur, merri ti. Po o Kisha vllaj, kara merr shumë. përqinje. Merr përqinje. Po vi Shumë për i more, madhe. lum kari mo gjia, i mençur. i Fitoj, da. po jo më burr. Okej më vllaj, okej. Ty qem të të bo, se qa boj unë. Ta si thorë, ta si që unë vetëm ka një natë ta, Alex. Po i morët lum kari në anë e motër i mençur i merr. Edhe unë i kisha marrë Alex, me qenë i mençur. Unë i kam frikë sepse këto janë shumë të rrezikshme. Janë lidhme me mafia shumë. Në rëp janë me mafia trona Alex, në anë e motër. Janë me sekret. Janë iluminati, jo. jo. Vijnë shumë. O Messi, janë iluminati. Iluminat janë, nënë e motër. Rëp të shtëpisë, a kapen atë djalin nga firi, iluminat janë. Nënë e motër çuna, janë të rrezikshme shumë. Vrasjet më të mëdha më shtë lloj lojën e bëna. Bëhen. Kanë kalu transferta ka 15 milion dollar për një herë, o çuna. Rëp. Transfertat Ja, më të pas mëdha ka në botë me shtë bëhen. O çuna, e shihni çfarë pas ka bë ky Tiranë se ke grupir. Ju të E grupit. kapen e çunin nga Ja, pas, firi. ta. E di më bi. E çunin nga firi e kanë dënuar 46 vjet burg atë në Amerikë. E FBI-er. 19 milion i transfer të shoku, tek po huk, po plek tata, 19 milion bank për një njeri. Rëp të shtëpisë Alex, e çunin nga firi. Për det linjë sa ka bo Sa 19 lidhje? vjeç? 19 milion. Nuk ka lidhje kjo Messi, nuk ka lidhje kjo. Kjo trading o Messi. Kjo është Jo, kështu kishte edhe jap, kishte hap. No, Messi, ka ato janë gjëra tjera, o vlla. Pa ju the të kompjutrin tënë, si shke të faqen, No, hi të a gjë faqen tjetër tonë. ajo pra. Po, ashtu po, haker ai. Kurse kjo, aja gjë tjetër o xhia, se kjo për shembull, kjo bë edhe 2-3 trilion ditë xhiro Messi, 7 trilion. 19 Xhirimi, milion çfarë dollar të aty një transfer të aty Alex. O O, Alex, trilion, o 19 me milion. 24 orash, trilion ere. Ky është investim, Po më ore. tra, po ne e bëjmë po më biçok. fitu ti Alex 20 milion dollar sa gifte kishe zhyt për i ditë. 20 milion mi kap mi minut ti Alex. 19 milion. 19 milion? Si ja. Në rob të shtëpisë. Rëp. Rëp rrezikon edhe mu Që- bo xhia, se si dihet hec, kanë janë bërë shumë njerëz. Po ke kujdes bir se të- edhe ti hakret lekët. Po rob të shtëpisë, po s'ke i durushëm rob trupare nga Messi. Ju pranova çuna. Shkruani kështu. Te suporti, veç prek një kontakto, prek e Do suportin të e hap kalon edhe unë aty me e 500 shkruani. dollar Alex. Do të hap edhe E unë. ke ofertë 500 prej meje. dollar Do do të bëj. Jo, jo, i Po frikam Messi, 500 dollar do do qo, të ha. po fute 1000 dollar, po fute 1000, po fute 500, 500 që e parë është 1000. Po fute 1000 e parë është Po po i 2000. bona 10000, po i bona 10000, është e kohë to ti Ola. Pa e ka ti se ti e bosi prej Gjirokastër, na ke sha vesht edhe ti. Po pa i provu s'bon lek. Ti me qenë prej Gjirokastër edhe ti. Pa e ka. Është e kohë. Në Amerikë ju, ju tremi, ju, ju në Amerikë o shoku ju tremi. Janë bërë tjerë miliarderë. Ju në Amerikë ni mësu të punu të marrë rrogën. Po s'bohesh rahat me rrogën, se janë bën për 14 vjet. Karin pjetë të horë Nuk e makarona. marrë Alex, as ke telefoni tjetër Alex, si ka mundësi më. E, do të hap unë Telegram aty, të hap Telegram. Po, Alex, do hap Telegram, unë do t'i fus unë 500 pandër, 500 dollar. Jo, kontakto me suportin, ju shkru aty dhe të mësojnë çdo hap me bo, Messi. Rëp do Si të hap edhe s'hapet? unë, po më hec marrë mur, ti, edhe kot më hec marrë mur, bëj naj bonus mur, edhe e majmë telefon rëp. Rëp të shtëpisë. Kush do me hap prej Amerike një 7-8 vjetë sone, ka 500 Prit dollar. zoti o patriot. Në onë e motër. Po, Edhe toro, ti toro, patrioti prej toro. Kosove. Kontakto me suportin o vlla, mos i vije turp. Kërkoni çdo lloj gjoje, bën një i gjë çuna. Ku Po do që Alex, do të po me shkoni. majtë unë telefon Alex 1000 dollar, rri unë një orë, rri të e pa ato motet, e rri të ble gjona, a blen gjona vetë ti, kështu? Ti blej një unë, su, A ble- ti ke akses. Po pra, a, a ble gjona në akses, a ble unë. Po, Do të Ble hap flori, nesër ble 1000 Bitcoin, dollar, ble- do ta provoj rë. blej çfarë do. Mos po i bëj Ble 10000 çfarë do. dollar aty. Po çuna, ku do që të regjistroni, në çdo lloj linku që të regjistroni, në gjëni Alex. Masi të regjistroni, kur kur mos investoni lek. Keni regjistru, e keni bo gati regjistrimin, krejt, para se me fut lek, merrni emrin që jeni regjistru dhe shkoni kontrolloni në chat GPT në Google, sepse ka shumë skema mashtrimesh. Mos futni Si lek. si thot njëri këtu në Amerikë, si është 2013 jam të e bon, thot për s'mori hecrë. Ka njerëz këtu në Amerikë kanë blerë Lamborghini, Ferrari, rëp të motra. Çuna tri krejt Po, vogël, me si, ka me 20 vjeçar. O me si, Mu më erdhi i kod Alex, visha ta tregoj një një gjë drejt. Më erdhi i kod, u futa kishte 7 milion dollar ai, e futsha ke kodi, basha me shkarku lek, nuk dilshin ke, nuk kisha kodin e fundit. Hina unë një vend, ja kam shu Rizvanit unë. Kam 4 ditë kam një pa gjumë me hapi O kot. daja, mos e bo as ke unë as kërkun zemër. Çdo gjë që të regjistrohesh, kudo që të regjistroni, në një Aleksin ëre. Mos e boni me investu lek me llafin e dikuj. Fola unë, ju më besoni, mos më besoni. Masi të bëni regjistrimin, ky është investim, o vlla. Nëse je budalla, bone. A me fat ajo Alex, si telebinër. Rëp të mua, Mos mi ka fut bile. 10.000 dollar e nxjerr unë. Ai nxjerr unë aty, me desh i nxjerr. Një sekond, një sekond, një 50 dollar i hesh, o me si, që të thënë? Jo, mi fut i mi, po me mra mu 10.000. A, ai shes unë tak 10.000 në bankë teme. Për këtë të rëfë, kam shku 25.000 me 3.300 mram. Allah Allah zi, më shishin rëp. Allah Allah. Po. Sot e hangra se Pa e ka të fire lëndë se na rrojt e karin. Pa e ka bethshim shtëpia shashi që të na rroj karin ta bë koka se qen Zi, sa stoni. garanci Ja më na je. shari karin. që garancie. Po s'jep garanci më se se ka ky është është No, no, market, qa është market. garancie, në qa kuptimi, në qa kuptimi, qa garancie. Po s'ke pun garanci ti, garancinë e ka ai. Ishin për shin. Ore 5 nuk milion vjen për për vlla se shit. na fiksove më shok. Po No, po si në Amerikë më market ato çona se blen në Walmart në për zona blen kështu. A kupton? Një lloj si në Amerikë është rënon e motra. Ai ke pa ata që të kompjuterit që kontrollojnë ekonominë e shtetit. Ore çuna. Ajo është mençuri. Do i fus ato një mijë, inshallah mbin 10000 blej varse Florini. Tak hikun, s'lymo. 10.000 e Sa ke rrejtë. krediz, jo me si. Me kap 10000 blej varse më rëp të motrës s'lymo. A, o me si, a, shive si është problemi. A, m- a më gjon ajo? Po rëp nesër kam për t'i fut, më dek nëna. Dëgjo, për mi kap është krejt kollaj, por zor mi i majt mërja shif sharëpt. Me 1500 që kam Po, shku unë i në shes. 1000 sa është. O Alex, unë një herë kam fitu i jackpot, i kam shit, e s'kam hik më ordi. Se ja, motër në në të shapa të kari. Ngele tu Fiksu i mashtru loj me njerëz. shep. Po mirë valla, nëse kam ngel tu mashtru njerëz, ku është shteti më të shifsha ato rob bidh? A i ka të me Dhe mashtru njerëz, të vjen po të shtetin burger. Po isha në Dubai, tha të ke ik Dubai se jetë dashtë me mashtru mos me të kap. Po të kapin forca speciale edhe Dubai në Shqipëni e ti. Po she she. Të kapin edhe në Shqipëni. Rëp da provoj unë nesër, në unë e motër. U, a, The Wall Street, brava quna, është taman si The Wall Street, E, brava a t'ju kthy, a t'ju kthy përgjigje suporti? O çuna, a janë në punë veç dumitit? A i ka zanë gjumi? Pastaj, bravo, në qështë i kthen suportit, ti nuk e kontrollon ti, Alex. E kontrollon kompjutri. Po Si xhio, quhet aplikacioni. Këto janë budallëjer. Po le se në Nuk ua s'ka që në Amerikë, to janë shysh 2013 në Amerikë, o Alex. Të zhana, kanë bërë njerëzit miliarder. Unë kam pa këtu në, në TikTok, social media, ca çuna, tri, nënë, motë, kanë qenë të hërë hamburger, të hërë kokoshka, kështu. Nga kokër leko t'i klet, ku i kanë, ju kanë ra 20 milion transfer Jo, ju për i ci. heri. Po çuna, ju kthejmë krejtve, shkruani, nëse nuk ju kthejnë shtashti, se e, e, njerëz janë në ata. E kërkoni çdo lloj llogari, o Klajt. A më një tash kraku Telegramin Se të zio? gjuna, Jo, jam të pru një shok, ja 10 minuta të marrë një shok me makinë, vija ai të më shakëje. Nuk mor vesh, Ma jam mirë, bet. Duhet me edhe të bëj regjistro, mirë, të mëson ai, thuj jam shoku xijës, se të marrin në dorë më shpejt. Edhe të mëson ai, e ha.